Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit me inicialet GSH 50 vjeç pasi ka kanosur shtetasin me inicialet MQ 58 vjeçe dhe djalin e saj, shtetasin me inicialet MQ 20 vjeç për motive të dobta. Po ashtu edhe për shtetasin me inicialet RB 54 vjeç banues në Shkodër, pasi dyshohet se ka ushtruar dhomë psikologjike ndaj bashkëshortes së tij. Ka vijuar procedimi në gjendje të lirë edhe për shtetasin me inicialet SM 72 vjeç banues në fshatin Trush pasi nga kontrollet me shërbimet e OSHE në banesën e tij u konstatua lidhje e paligjshme e energjisë elektrike. Më datën 10 qershor 2025 ka kallëzuar shtetësia me inicialet RS 39 vjeçe, s'është larguar nga banesa vajza e saj 17 vjeçe, po punohet për gjetjen e saj. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor arrestuan shtetasin me inicialet EV 21 vjeç, banues në fshatin Oblik pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët e sektorit për hetimin e trafiqeve referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet GG 32 vjeç banues në Shkodër për veprën penale, trafikimi mjeteve motorike, pasi mjeti rimorkjo që ky shtetas posedonte rezulton i vjedhur në Gjermani. Mjeti u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Specialistët e sektorit për hetimin e krimeve kibernetike referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet CS 50 vjeç banuese në Ferizaj, pasi ka kallëzuar një shtetase 44 vjeçare banuese në Shkodër, se shtetësia me inicialet CS e ka mështruar përmes rrjetit social TikTok. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë PUK referuan materialet në prokurori për vlerësim pasi në datën 9/6/2025 në spitalin e Pukës është paraqitur me dëmtime të lehta në fytyrë shtetësia me inicialet FL 54 vjeçe, e cila dyshohet se është dëmtuar aksidentalisht nga shpërthimi një kapsole gjatë një aktiviteti kulturor në qytetin e Pukës. Pas mjekimit në spitalin e Pukës, ai u dërgua për mjekim në spitalin e Shkodrës jashtë rrezikut për jetën.